بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما يمنع الله تجيث مشيش متمشير وسط الله نفالندرهم زوتن كريوسن جيث شخاية مريتورين برتواد الروار. Mirësit, bekimet, mëshira e ti dhe paqja dhe begatit e ti qofshë mbi dashurin e ti dhe dërguarin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Me shpresën e të madhe të Zot, jemi sonë të sërish në këtë kopësht për kopshteve të xhenetit për të përjetuar mirësit dhe begatit dhe karikimin që na nevojitet me rastin e këti muaj të madh i cili do të trokas në zemrat tona për para se të trokas në dyert tona. Dhe qëllimisht dhe me vetëdije të plot, e kam lënë takimin e fundit tjetë me hoxhën e nderuar, i cili është edhe hoxha jonë një kohësisht, sepse ai tashmë në xhamatet tona tek ne është i njohur, është i dashur, dhe Zoti e nderoft dhe e shpërbleft për mundin, për djersën, për lodhjen, jo vetëm sot, çfarë ka bërë, po çfarë ka bërë deri më sot, e Zoti i dhon të fuqi dhe forcë dhe kuvet për të vazhduar edhe më mirë në kënaqësi të Zotit, në dashuri të Zotit, në shërbim të Islamit. Amin. Përpara se t'i jap fjalën hoxhës, do të ftoj një djalosh të ri, i cili është dhe memorizues i Kur'anit, por e veçanta e ti, ndryshe nga havizat e tjerë që jemi mësuar të dëgjojmë, është se memorizimin e ka bërë si pas transmitimit të shombes nga Hafs ibn Asim. Normalisht kjo është meselen shkencët e Kuranit, Kuran është transmituar në disa forma leximi, dhe ajo që është e njohur sot në botën islame, ose më shumëti që aplikohet, është Hafs an Asim. Ne sot do të gjem me një ledzim pak disi më ndryshe nga aji që ne jemi mësuar ose është mësuar veshë i jonë. Për këta arsye eftoj Abdullajnë të analizoj një pjesë, edhe më pas me njëherë do të ftoj moxhën e nderuar, Zoti i dhon të ymir dhe jetë. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون قل من كان عدوا لجبرائيل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبرائيل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون Për ata që e din faqen e Kuranit që lexoi Hafizi, besoj se e kanë vënë re dallimin, në leximin ton, Xhibril, Mikal, leximin që u djua sonte, Xhebrail, e keni djua si thoshin pleqtë vjetër, Xhebrail Emini, edhe Mikail, apo jo? Mirë vlezën, atëherë kjo ishte ajo që djuam nga Kurani, një lexim disi më ndryshe nga i që ne jemi mësuar, pra një dialekt tjetër i leximit të Kuranit. Dhe pa humbur kohë, s'dua të flas asnjë fjalë më nga vetja ime, dua që t'ja lej foltoren hoxhës së nderuar, hoxhës tonë të dashur, hoxhës Ekrem Avdiu, i cili na ka nderuar, na ka respektuar me ardhjen e tij, dhe lutë Zotin e Madh që ta shpërblej me të mira dhe lutë Zotin e Madh që fjalët e tij të zejnë vend në zemrat tona siç kanë zënë gjithmonë. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين الله تتكون لافدي ذي تكون فالندريمت të dërguarit të ti Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, i takon paqja dhe bekimet. Ndërsa ata cilët kanë zgjedhur që të pasojnë rrugën e ti, qofshin këtë rrugë deri në frymën e fundit, e qofshim edhe ne të gjithë së bashku kështo. Më lejoni të gjithëve të ju përshëndes me selamu aleykum wa rahmetullahi wa barakatuh. T'ju falenderoj për këtë prezencë, e cila mu më bënë nere dhe respekt. E falenderoj Hoxhën Ahmed, vllahun edhe kolegun tim, për ftesën edhe për konsideratën që ka pas. E falenderoj Hafizin për atë këndim të mrekullueshëm të Kuranit, që moti kohë nuk pas kam dëgju kaq bukur, elhamdulillah. Allahun e lusim që këtë takim tonin të bëj takim të bereqetit dhe të përfitimeve, të bim të sevapit, edhe të faljes së gjunaheve. Disa njerëz nga njerë thojnë edhe ndamjen tonë mas neve e boft Allah të garantuar prej mëkateve, mirë po një kërkese këtil nuk është se është shumë e qëluar nga se me lypë prej Allah që të nëmbroj prej mëkatit, nuk është njerëzore. Allah nga ka kriju që të gabojmë dhe ka kërku prej neve që të përmirësohim edhe të kërkojmë falje. I dërguari sallallahu aleyhi vesellem thotë, pasha atë ndorën e cilit është shpirti im, si kur ju të mos gabonit, Allahu do t'ju largon të juve, do të cilë të disa tjerë që gabojnë edhe kërkojnë falje, e Allahu do t'i falte, këtë në thotë se Allahu i madhruar e donë shumë falje. Allahu i do shumë edhe mëkatarët, i do ata që bojnë shumë mëkate, por nuk i do atëherë kur bojnë mëkate, po i do atëherë kur pendohet. Inna Allahe ju hibbut të uabin. Allahu i do, ata cilët shumë pendohen e nuk ka mundësi ose nuk ka nevoj njeriu të pendohet shumë, po nuk gaboj shumë. Që do në thotë se nëse gabojmë, ose më mirë me thonë, kur gabojmë, nuk duhet të ndihemi se jemi larguar nga mundësia e përfitimit për mëshirës a Allahu të fuqiplot, por për kundrazi, vetëm ta kuptojmë se një hap tjetër pas gabimit në ndanë nga mëshira e Allahu, ta është hapi i pendimit edhe i përmirësimit. Ramazani është në prag,
Ashtu si na e ka mundsu i madhi Zot që deri sonte të jemi gjallë, na e mundsoft që të jemi edhe deri në përfundim të Ramazanit, edhe sado që të na lëj të jetojmë, na e mundsoft që të jemi në rrugën e duhur, edhe duke bo vepra të mira. Ramazani, të nderuar vlazër, është mundësi për një jetë ndryshe, për një jetë të përmirësuar dhe të rregulluar. Ndërsa jeta, çdo çast i jetës, është të thjeshtë mundësi. Kanë qenë dy persona që e kanë pranuar Islamin për një herë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe me kalimin e kohës nuk kanë vdekë për një herë. Njëri prej tyre ka vdekë si shahid i pari, i dyti ka vdekë pas një viti, vdekje të natyrshme. Pastaj dikush i ka pasur ëndër të dytë ata dhe ja ka rrëfyer ëndrrën pastaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe në ëndër ka pasur sahabiu si ai që ka vdekë i dyti, por jo si dëshmor, ka hyrë në xhennet para atij që ka vdekë si dëshmor. Dhe kjo ka krijuar një lloj habie. E i dërguari sallallahu alaihi wasallam u thot, pse po habiteni? Po ai ka pas mundësi, ky i dyti ka pas mundësi të bëjë vepra më tepër, edhe si rrjedhoi ka pas mundësi edhe të fitojë më tepër. E pastaj përfundimisht edhe ka hyrë në xhennet para atij tjetrit. Kjo na jep të kuptojmë se çdo çast të jetës që e kemi në dispozicion është mundësi. Allahu i madhruar ta ofron si mundësi. E pastaj mbetet në zgjedhjen tënde edhe timen se si po e shfrytëzojmë. Kështu është jeta. Në kuadër të jetës pastaj Ramazani është mundësi e artë, është mundësi e shkëlqyer. Për shkak se Ramazani dallon prej jetës së rëndant. Kur vije Ramazani, ndodhin ndryshime. Dhe ato ndryshime i shkakton Allahu i madhruar, po të njëjtat ndryshime ne nuk do të ishim në gjendje me gjithë forcat, mundësitë, kompetencat, s'do të ishim në gjendje ti bënim vetë. Çfarë janë ato ndryshime? Po e citoj një hadith e Buhureira radiallahu anhu, transmeton se kur vinte Ramazani, i dërguari sallallahu alaihi wasallam i përgëzonte sahabët dhe u thonte, e takum shehru Ramazan, shehru Mubarak, u erdhi muaj i Ramazanit që është muaj i bekuar, ketëb Allahu alaikum sijame, Allahu i madhruar u a ka obliguar juve agjerimin e këti muaj, e pastaj vije përshkrimi i disa gjanave të cilat ndryshojnë në Ramazan nga koha e rëndamt. Thot fihi tuftahu e boa bul gjenne, u të tughleku e boa bul narë, o të safed e shejatin. Kur vije ky muaj, hapen dyrët e gjennetit, mbyllen dyrët e gjehenemit, dhe prangosen djajt, shejtanat. Këto tri gjana, asë njëni prej neve nuk do t'ishte në gjendje me qëfar do mundi, me qëfar do kostoj edhe angazhimi, me ishka këtu. Allahu i ban. Është në ndryshim shumë i madhë, për arsye se edhe hapja e dyrëve të gjennetit, edhe mbyllja e dyrëve të gjehenemit, po edhe prangosja e shejtanëve, sigurisht që ka refleksion në jetën tonë, ose në mundësit që Allahu i madhruar na i ofron, dhe këto janë ndryshime, pa dyshim. Po ka edhe ndryshime tjera, ndryshon vlera e gjërave, ndryshon oferta hyjnore, Allahu i madhruar në çdo natë liron njerëz, liron asi që janë meritor për të futur në gjehnem, i liron prej gjehnemit. Për ndryshe, sigur të mos ishin meritor, s'do të kishte kuptim e itku, ose lirimin. Pastaj prej ndryshimeve është se Allahu i madhruar u ashton vlerën veprave, ashtu që veprat e rëndomta ose nafilet e rëndomta në Ramazan, të kryera në Ramazan, e marin peshen dhe vlerën e farzëve jashtë Ramazanit. Ose ka orë në hadith, Allah i madhruar një umre të kryer në Ramazan, e vlerëson me vlerën e një haxhi,
ose versionit tjetër i hadithit, një haxhit të kryer në shoqërimet dërguarin sallallahu alaihi wasallam, e plot e plot e plot gjona tjera të cilat të ndryshojnë, po krejt këto ndryshime janë në të mirën tonë si ofertë gjithsesi. Ramazani edhe historikisht ka shkaktuar ndryshime në rrjedhën e jetës njerëzore. Për shkak se në Ramazan ka filluar zbritja e Kur'anit dhe si ngjarje si e kthill, padyshim që e ka ndikimin e vet në atë që do të ndodhë më vonë, nga se ai Kur'an pastaj shkaktoi ndryshimin e njerëzve. Kishte të atill që kur në jetën e tyre s'kishin bën ndonjë vepër të mirë ose kishte të atill që jetën e kishin jetuar deri atë botë edhe më keq se kafshët, po pastaj kur u udhëzuan me Kur'an u bën konkurent të melaçeve. U bën njerëz shumë të mirë, njerëz të cilët ne akoma me admirim i kujtojmë edhe i përmendim dëbomat e tyre. Përveç që ndryshoi historia, kur vinte Ramazani, edhe vet i dërguari sallallahu alaihi wasallam e ndryshonte jetesën e vet, e ndryshonte praktikën e vet, ndryshonte në atë virtytshmërinë e vet, për arsye se në çdo gjatë të mirë që mund ta paramendoj, që mund ta imagjinoj njeriu, i dërguari sallallahu alaihi wasallam ishte më i miri, ishte kampion. Ibn Abbas radiallahu anhuma thot, kanë rësulu sallallahu aleyhi wasallam e gjuedën nas. I dërguari ishte njëriu më bujar, më dorlir, më zemërgjer. Pra, nëse dikush kishte arritur të krijoj distancën më të madhe nga kopratësia, atë e kishte arrit pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Edhe kjo ishte rëndom, gjatë gjithë jetës së ti. Pra, i këtil ishte pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Në çdo virtyt edhe mirësi, ishte më i miri prej të gjithë njerëzve. Ama, kur vinte Ramazani, i dërguari sallallahu aleyhi wasallam, bohej edhe më i mirë se vetja e ti. Wa kana ajwada ma yakun fi Ramadan. Edhe më i mirë bohej, edhe më bujare, dorlire, zemërgjer, bohej, kur vinte Ramazani. Për arsye se e takon të Gjibrilin, fe ju dari se hul Kur'an, ja edhe një ndryshim praktik, edhe një ndryshim në praktikën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Takimi me Gjibrilin dhe shfrytëzimi i atij takimi për ta mësuar më mirë Kur'anin. Ne nga njëherë themi për ta përsërit ose për ta konfirmuar, mos kam harruar ndonjë gjë, a e kam mbajtë mend si duhet e kështu me radhë. Të gjitha këto, edhe të gjitha ato që mund të imagjinohen si pozitive, padyshim që përfshihen në këtë thanje ose në këtë fjalë. E ndryshonte edhe qasjen ndaj të tjerëve, qasjen ndaj shoqërisë, për arsye se të gjithë e dim, i dërguari sallallahu alaihi wasallam për veten e tij, për shpirtin e tij, e sakrifikonte komoditetin e vet dhe mbushej, karikohej me iman, me energji pozitive në llogaritë pushimit edhe të rehatis, e shfrytëzonte natën për ibadet, për lutje, istigfar e gjona të ngjashme. Ditën kryesisht e kishte gjithsesi për të kryer obligimet e veta, po e kishte në shërbim të masës. Këtë praktikë e ndryshonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Ramazan. Po saqërisht në pjesën e tretë të fundit të tij, ku e aplikonte itikafin. Atë që mund të konsiderojmë një loj izolimi, një loj shkëputje nga bota për të rishikuar njeri u logaritë vetanake, për të rishikuar në radhë të parë raportin në relacionin e ti me Allahun, me krijuesin e gjithësisë. Pra, ndryshimet me ardhjën e Ramazanit të ndodhin në gjithësi, në ato nuk kemi fare ndikim, edhe si kur të donim, madje shpresoj të mos gaboj nëse them, edhe me imaginatën më të bujshme nuk do të ishim në gjendje ti dëshironim, para me nda Allah i madhruar me të ofru ty armikun e përbetuar, me ta
ta neutralizoj ose ta minimizoj ndikimin e ty në atë luftë cilën aje ka shpall kërshiteje. Në një farë mënyre, Allahu e pengon, i pengon djajt që janë në armiqësi të vazhdueshme me neve, ndërsa neve na jep mundësi që për një muaj resht, 29 apo 30 dit, të stërvitemi edhe të përgaditemi për luftën e më të tjeshme, kundër djallit të malkuar, edhe kundër çdo gjëje që na pengon në rrugën e afrimit ton ka Allahu fuqi plot. Dhe për 30 dit, çdo stërvitje mundesh me arrit, edhe çdo avantaj mundesh me e kriju. Pra nëse i ngarë me dikend, edhe a i ndalet, edhe tjep ty afat 30 dit që të vazhdosh, sigurisht që ke për të arrit shumë. Gjitha këto pra janë ndryshimet edhe reale, edhe historike, edhe referencë që e kemi jetën edhe modelin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, pra ndryshimet janë legjitime, ndryshimet janë të kërkuara dhe për ndryshime kemi nevoj, andaj me ardhjen e Ramazanit, apo duke filluar prej këtyne qasteve, se cili prej neve duhet t'i parashtroj vetës pyetje, a duhet të ndryshoj, apo ndoshta është e tepërt kjo pyetje, a duhet të ndryshoj, por duhet të parashtrojmë pyetjen, a do të ndryshoj? A e kam kurajon, a e kam gatishmërin, edhe kur do të filloj të ndryshoj, edhe sa seriozisht do të marë ndryshime. E kur thuhet të ndryshim, s'ka dyshim se me ndryshim nënkuptojmë ndryshimin pozitiv që është përmirësime. Njerëzit që janë largë rrugës e Allahut fuqiplot, ata kur ndryshojnë i afrohen Allahut. Ata që janë në rrugën e Allahut, ata kur ndryshojnë i afrohen akoma më tepër Allahut. E kam thonë, edhe është një e vërtetë e pamohueshme, se Islami, udhëzimi hyjnor, si mundësi njeriu e keq e bën të mirë, ndërsa njeriu e mirë e bën akoma më të mirë. Kështu që të gjithë pas kanë nevojë për ndryshim. Ne besimtarët, ne fetarët, cila është nevoja e jonë për të ndryshu? Mendoj se nevoja e jonë është për të ndryshu në radhë të parë mënyrën se si e kuptojmë Islamin dhe si e përjetojmë atë, apo mënyrën se si i kuptojmë shtyllat e Islamit, ibadetet e ndryshme dhe si i përjetojmë ato. Posaçërisht, kur e kemi parasysh se në të gjitha mësimet tona bazike, kur mësojmë diçka, fillojmë me përkufizimet caktuara. Dikush që nuk ka asnjë informacion rreth fesë islame, edhe dëshiron të bëhet musliman. Në momentin që bëhet musliman, çfarë i themi? I themi të është bë obligim që të falesh 5 herë në ditë, ta kryesh namazin. I dërguari sallallahu alajhi wasallam kur i delegoi Muadhin dhe Ebu Musa el-Eshariun në Jemen, u tha ju po shkoni të një popull që janë ehli kitab dhe gjëja e parë në çka do t'i ftoni ata le të jetë të dëshmojnë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi, se un jam i dërguari i Allahut. Thot nëse këtë e pranojnë, atëherë informojeni se Allahu a ka obliguar atyre namazin. E tash ti thuash dikujt Allahu ta ka obliguar namazin, ai do të pyet ty çka është namazi. Dhe gjëja e parë që e themi është namazi është tërsi fjalësh edhe veprimesh të caktuara që fillojnë me tekbir, e përfundojnë me selam, e pastaj mundemi me hy edhe në detaje, s'kemi çare pa hy në detaje. Kështu falet namazi, kështu janë kohët e namazit, numri i rekateve e kështu me radhë. Por një kohë të gjatë do ta kalojmë duke fol për formën, e nëse ndalemi të forma, atëherë edhe brenda institucionit të namazit, thjesht e kemi qitë vetëm hapin e parë. Për arsye se forma, formaliteti, sidomos të ibadetet, është piknisje, nuk është piksynim. Forma është piknisje, nuk është e parëndësishme. Me thonë dikush, unë dua të falem, por do të falem ulur. Nëse nuk ka arsye,
Nëse nuk ka arsye për të mos u falë në kam, namazi i tij nuk është i vlefshëm. Qëndrimi në kam është form. Mirë po, duke qenë se në situatat caktuara, si form, bie obligueshmëria e kësaj forme, e këti veprimit caktum, atëre kuptojmë se ajo nuk qenë ka synimi përfundimtar. Pra nuk qenë ka synimi përfundimtar të qëndrojmë në kam, por synimi përfundimtar është ajo që ka thonë Allahu i Madhruar, hafidhu ala salavat, o salatil u sta. Rini gati namazit, kujdesuni për namazin, për të gjitha namazet, posaçërisht për namazin e mesëm, dhe tash vije fjalia e fundit, o kumu lillahi, dhe qëndroni në kam për Allahun, por nuk është kjo pikësynimi është kanitin. Qëndroni në kam për Allahun të përullur, për arsye se edhe i cili në pamundësi për të qëndronë në kam, falet ullur, imbështetur, apo i shtrirë, a i ka namazin të plot me lejnë Allahut fuqiplot edhe atë kunutin, atë përulljen për Allahut fuqiplot, sigurisht se e ka arrit edhe e ka manifestu. Ma dje të gjithë edhim, pra kemi mësu aqë prej islamit sa të adim se njerëzit barazohen në fryte edhe në rezultate edhe kur nuk janë të barabartë në vepra për shkak të mundësisë së kryerjes së veprës të njëri e pa mundësisë së kryerjes së saj të tjetri. Dhe ky që e ka të pamundur ta bëj një vepër, thjesht vetëm thot sikur po e zëm, sikur ti isha i shëndosh, edhe unë do të falesha në kam. Sikur ti isha i shëndosh, edhe unë do të agjëroja sikur agjërojnë të gjithë. Sikur ti isha i pasur, edhe unë do të jepja zeqat edhe sadaka sikur japin të gjithë. Atëherë i dërguari sallallahu alejhi vesellem thot këta bëhen të barabartë në shpërblim. Pse? Për arsye se pamundësia e kryerjes së një vepre me atë dëshirën e përzemërt edhe të sinqert e arrin efektin. Pra piksynimi i namazit nuk qenë ka forma edhe qëndrimi në kombë, ane pse është piknisje, madje jo e rëndësishme, po e rëndësis vendimtare, por namazin realisht kemi shumë citate, shumë ajete, shumë hadithe, për efektet që duhet t'i arri namazi në jetën e ati që e kryen namazin. Allah i Madhruar thotu e aqimus salah në 10 ajete në Kur'an. Ne përpiqemi ta përkthejmë këtë urdhër, faleni namazin. Realisht, eqimus salah ka kuptim më tepër se sa faleni namazin. Ngriteni namazin, kryeni namazin. Dhe në një prej ajeteve të këtila, Allah i Madhruar i thot pejgamberit vetë, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, utlu ma uhje i lejke minel kitabi wa eqimus salah. Cito atë që të është shpallë ty prej librit dhe fale namazin dhe krye namazin. Inna salate tenha anil fahsha i wal munker. Se vërtet namazi pengon nga vepra e ndyth dhe vepra e papranueshme. Pra çdo të ligë që njëriu e ka në përmjet namazit mund të flak nga jeta e ti, nga praktika e ti, nga vetja e ti, në mënyrën më efikase dhe më të garantuar në përmjet namazit. Nëse e vrejmë pra pastaj dalim të rezultati, një njëri i cili falet edhe sielja e ti është gëdhendur, është reguluar, si rjedhoje namazit, përshkak se është ka qeni një ohër në të kaluar, në para se të falej ka qeni më pak i kujdeshëm, tani është bosh shumë i kujdeshëm, aty vrejet efekti i namazit dhe si vlerësim, jo se ne duhet të vlerësojmë atë, po të vlerësojmë namazin si namaz, bënd të themi, e po namazin paska lujtë të rol, namazin paska bo pun të kjo person. Apo nëse e shohim të kundërtën, një njëri i cili falet mirë, po sjelljen nuk e ka reguluar, as mënyrën e të folunit, as qasjen ndaj njerëzve, para se të themi ne, qka do qoftë, do të thonë ata të cilët në këtë temë nuk e kanë lexuar as edhe një resht të vetëm, nuk e kanë dëgjuar as edhe një fjali të vetme, ata të parët do të thonë edhe do të protestojnë, do të thonë si është e mundur, ti falesh, ti shkon në xhami, ose ti je hoxh, ose ti je haxhi, edhe ke kësi sjellje, kjo është e papranueshme. Pra njerëzit e pa udhëzuar e dinë se një gjë e tillë është e papranueshme. Mos flasim për neve që në të vërtet kemi vetdije për këtë punë. Andaj, me ardhjen e Ramazanit, nëse jemi prej atyre të cilët e falim namazin me regull,
edhe jemi të përkushtuar me namaz, prap duhet t'i qasemi namazet për ta përmirësuar qasjen ton ndaj namazet, për t'i dhonë mundësi namazet që ta bëj punën e vetë dhe ndikimin e vetë në jetën dhe vëmëtarin ton, të na gëdhen dhe të na bëj edhe më të mirë. E një t'a gjo vlenë edhe për zekatin, e një t'a gjo vlenë edhe për agjerimin, agjerimin sidomos ato efektet që e te i kalojnë dimenzionin fizik, i ka shumë më të rëndësishme se sa thjesht të mos hash edhe të mos pish në kohë të caktuar gjatë ditës së agjerimit. Për arsye se, ani pse e dim, kur thot Allah i madhruar agjerani, thot dikush, po mirë të agjerojmë, po si të agjerojmë? Agjerohet duke e braktis ushqimin, pijen edhe kontaktin bashkëshortor prej syfyrit deri në iftar, prej agimit deri në mozg, në përëndim djelin. Kjo është forma, edhe paten nuk banë, sigurisht. Mirë, po kjo nuk është as esenca, as nuk është synimi. Për arsye se vje një moment, edhe do e mos do të përballemi me një thonje e cila mund të tingloj paksa ultimative nga i dërguari sallallahu aleyhi vesellem, i cili thot, me lem jeda kaule zuri vel amele bih, felejse lillahi haqetun fi en jeda ataame hua sharabe. A i cili nuk e braktis gënjeshtrën, e gjdo gjo që rjedh prej saj, shpifjet, përgojimet, bartjet e fjalve, intrigat e të nxashme. A i që nuk i braktis këto, Zoti nuk ka nevoj që këta braktis ushqimin edhe pijen. Pra, nëse nuk i ke braktis veset, si kur në thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, jetë duke agjeruar kot, e nuk është qëllimi, sigurisht, nuk është qëllimi që ta braktisim edhe atë agjerimin formal, po qëllimi është që të përmirësohemi për ta kuptu nga se një shprehje e këtil, kur ti thuhet, po e zom, një puntori, i cili është i angazhuar një pun të rëndë, por nuk është duke e bo mirë. Ti thuhet në fund, shef, je duke punuar kot, se në fund nuk do të paguash për këtë punë, nuk është qëllimi që ti thuhet ati braktise punën, po qëllimi është ti thuhet bëje mirë punën. Edhe i dërguari sallallahu alajhi wasallam kur na thot, mos e braktisni agjerimin e të mendoni se jeni duke agjeru, mos e braktisni ushqimin e të mendoni se jeni duke agjeru, por krahas braktisjes së ushqimit e të pijes, braktisni edhe çdo gjë tjetër me të cilën nuk është i kënaqur Allahu fuqiplot, nëse doni ta arrini efektin e duon. Për arsye se agjerimi mes tjerash këtë duhet ta shkaktoj si ndryshim në neve. Piknisja e agjerimit është një mend braktisja e ushqimit edhe pijes. Mirë, po nuk ka vlerë vendimtare. Nuk e ka vlerën kryesore kjo. Pse po e them këtë? Nëse ndonjëri prej neve gjatë ditës së Ramazanit nga haresa han ose pin. A i prishet agjerimi? Jo. Haron se është duke agjeru edhe e pin një gotë ujë ose han merr ushqim. Pasta i kujtohet, qenë kam duke agjeru, që kam i basa i dite? I dërguari sallallahu aleyhi sallam thotë nëse ndonjani prej jush gjatë ditës së agjerimit, ha ose pi, leta vazhdoj agjerimin, leta vazhdoj, dhe në thote, ka në regull, se Allahu i dha të haj edhe të pi, para mendoni. Haresa, që realisht është mangësi, dobësi njërzore, shëndrohet në përparësi, në këtë rast, përshka këtë ati synimi të cilin e ka agjerimi, e cili është synimi agjerimit. Përgjigja është e thjesht, ajo që nga ka thonë, Allahu i madhruar në Kur'anin famadhë, Ja e juhe ledhina amenu, kutiba alejkum o sijamu, kema kutiba ale ledhina min kablikum, la alekum të tekun. Oju që keni besuar, u është të bo obligim juve agjerimi, sikur se ishte obligim për ata që ishin para jush, në mënyrë që të boheni të devatëshëm. Në mënyrë që të boheni të devatëshëm. Ky është piksynimi agjerimit. Arritja e devatëshmëris. Arritja e devatëshmëris është arritun e madhe. Është objektiv jetësor, për arsye se pikrisht për ata që arrin devotshmërinë, Allah i madhruar e ka përgatitur xhennetin.
وسارعوا الى مغفرة من ربكم نزيتوني تفاليا بري زوتي تواي وجنة عرضها السماوات والارض ذات جنيتي جرسيات سيلي تاش ساتشيت ذات توكا اعدت للمتقين تشاش برغاديتور برت ديفوتشميت برا جنيتي اش برغاديتور برا تا سيلي تا كان اريد ديفوتشمارين نبرميت اجريمت اريد ديفوتشمانيا شتون ثوت سي نبرميت اجريمت شكوت من جنات por jo thjesht vetëm duke e braktisë ushqimin edhe pijen, por duke arritë synimin final që është të bëheni të devotshëm, e devotshmëria pastaj përshkak se është shumë e nevojshme për njerëzit, për besimtarët, të trajtohet e të sqarohet e të interpretohet e të jepen definicione e përkufizime për te, dietarët kanë dhënë definicione për devotshmërinë nga më të lloj-llojshme. Kam bisedu dy bura edhe kam thonë, që kupton ti devotshmërinë? I thot kë një mënyrë shumë të thjeshtë, thot atë kara ndonjëherë, atë karastisë ndonjëherë, që të ecësh në një tokë me gjemba, këmbë zbathur. Thot po, thot çfarë ke vepru? Thot kom pas kujdes, kom shiku ku po e vë këmbën. Kjo është thot devotshmëria. Bëj kujdes ku po e vë këmbën. Në jetën tënde e ke arrit devotshmërinë. Kam thonë, të bësh mburoj, ajo mburoja nuk është pa tjetër me qenë fizike ose materiale, po të bësh garancë në mesteje dhe në dëshkimit të Allahot, mesteje dhe zemrimit të Allahot, si arrijet kjo, duke bove i pratë mira dhe duke i braktis të këqijat, duke i qunë në vend urdhresat edhe duke i lonë, ose duke i respektu në dalesat. Dhe o të shmëri është gjendje, gjendje në cilën Allah i madhruar dëshiron me i pa robrit e vetë. Në momentin që i sheh në atë gjendje, robrit e vetë, Allah i madhruar, u ashkruan emrat si gjennetli. Dhe hapja e dyërve të gjennetit në Ramazan, në një farë mënyre, është një ofertë që na të pozicionohemi aty ku janë gjennetlit, aty ku rinë gjennetlit. Në një farë mënyre, si kur shumë çka në jetën tonë të përditshme që aplikojmë për të arritë një status, ne aplikojmë në përmjet agjerimit e namazit e të ngjashmeve për të arritë statusin e njeriu të devotshëm, se me këte me automatizëm e fiton mundësin e kalimit në xhennet. Nuk është e mundur, kjo me ndodhë derisa jemi gjallë, sigurisht. Është fjala hyrja në xhennet. Por arritja e devotshmëris, jo që është e mundur, por realisht është mundësia e vetme, nga se njeriu derisa është gjallë nëse nuk e arrin devotshmërinë, në momentin që vdes, se cili e sheh se sa e kotë pas ka qenë dunjaja, se sa e pavlerë pas ka qenë jeta largë mësimeve të Allahut fuqiplot, se sa i mashtruar pas ka qenë ai i cili nuk e pas ka ndjek udhëzimin, dhe njerëzit do të shprehin keqardhjet e tyre, që nga momentet e vdekjes, e pas vdekjes, e deri në ringjallje, ja lejteni të khaltu me arë rasuli se bila, i mjeri unë, sigur ta kësha ndjek rrugën e të dërguarit. Atave për mirit do të lypin të kthejen njëherë, fe as sadaka wa akum min as salihin, që t'jap sadaka e të bëjmë burri mirë, e gjanat të këtila, mirë po, dhe o të shmëria, në momentin që ndahet trupi prej shpirtit, ose shpirti prej trupit, dhe devotshmëria më nuk arrihet. Ashtu sikur se nuk bën dobi, as edhe imani, se sprova e imanit, edhe sprova e devotshmërisë është derisa jemi gjallë, edhe derisa nuk na janë largu perdet për të pa atë që tani derisa po flasim, është e padukshme, edhe është gajb e pakapshme, e paprekshme për neve, por është e besueshme, për shkak se na ka informuar Zoti i gjithësisë, drejt për drejt me fjalët e veta ose në përmjet pejgamberve të ti e në kryet tyre në përmjet pejgamberit fundit Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Pra kjo është testi edhe sprova e imanit edhe testi edhe sprova e devotshmërisë. Në dunja e arrim devotshmërinë, në ahiret je i garantuar se do të shkosh në xhennet për arsye se xhenneti është i përgatitur pikërisht për ata njerëz. Jam shumë insistues që të gjithë ne vërtet ti kuptojmë të gjitha mesazhet e islamit, të gjitha porositë e islamit, edhe për te dimensionit formal. Nga se
Nëse nuk përpiqemi kësaj të kuptojmë dhe të përjetojmë, ne do të vazhdojmë të falemi, do të vazhdojmë të agjerojmë, do të vazhdojmë të këndojmë Kur'an, do të vazhdojmë të bëjmë gjona formalisht prej më të mirave, por në basë edhe mund të rrezikojmë që të mos përfitojmë prej tyre. Sikur se ka ardhë në disa citate, ka të atil që e kalojnë natën në kamë, është fjala për namaz, mirë po në mëngjes nuk ungelet gjatë tjetër përveç se lodhjes. Ka të atil që agjerojnë ditën, mirë po nuk kanë asgjë prej ati agjerimi përveç uris edhe etjes. Ka të atil kështu edhe ashtu, ndërsa i dërguari sallallahu aleyhi wasallam në mënyrë shumë të drejt për drejt edhe konkrete, na jep disa përgjigje në pyetje që ja kanë bë sahabët, në përshkrime të njerëzve të caktuar. E kam përmendë një grua, edhe i kanë thonë, ja Resulallah, është një grua e cila për te i farzeve, për te i veprave obligative, ajo falet shumë na file, agjeron na file, jep sadaka shumë, ban kështu, thot illa enneha tu dhi gjiraneha bilisaniha. Ama e ka vetëm një vrejtje, e ka vetëm një tmet, fqinjët e saj nuk janë rehat prej saj, prej gjuhës e saj. Do më thonë, është shqetsuese me gjuhën e saj për fqinjët e saj. I dërguari sallallahu alaihi wasallam e ka dhënë një përgjigje shumë të shkurtër. Hije finnar, thot ajo do tjetë në gjehenem. Për balë saj, ja kam përmend një grua tjetër, i kam thonë, ja Resulallah, një grua tjetër ashtë, për te farzeve dhe obligimeve, nuk është e shquar me namaznate, nuk është e shquar me agjerim na file, nuk është se jep ndo një sadaka përves se gjonat thjeshta dhe dvogla, ama ja shumë e kujdeshme. Askush kur nuk është lëndu prej gjuhës e saj, thot i dërguari sallallahu aleyhi sallam, hije fil gjenne, aje do tjetë në gjennet. Që ka ndodhi me shumë ibadet, agjerim me namaze, sadaka e gjonat e ndryshme, që ka ndodhi që njeriu të përfundoj në gjehenem, edhe që ka ndodhi në anën tjetër, me gjithë pak ibadet që njeriu përshkak të mirësjeljes të përfundoj në gjennet. Në të vërtet, unë mendoj se pikrisht kjo është aje cila nga njëherë neve po na ikën nga kujtesa edhe nga vëmendja. Po mendojmë se islami im manifestohet vetëm kur unë jam në xhami, e fali namazin, përpiqem derin maksimum që atë ta bëj, derin detaje, pikrisht ashtu sigur se e ka bo pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, edhe kjo është gjë e mrekullueshme, pa dyshim, do të ishte e mrekullueshme sikur të mos ndaleshim këtu. Mirë, po në momentin që ndalesh këtu, nuk është ky mesazhi i sunetit. Themi, e fali namazin si mbas sunetit. Namazin si mbas sunetit, në rrumë lazën, është edhe përjetim mes tjerash. Namazin si mbas sunetit ka edhe refleksion, për arsye se ai pejgamber, ai dërguar, cilin po e marim model për të falë namazin, sigur se është falë ai, ai na ka porosit që edhe po nuk patëm lek, mund t'japim sadaka duke i buzëqesh në radhë të parë vlezërve musliman, pastaj edhe të tjerve, edhe njofshmive, edhe të panjofshmive. Ndërsa, ka sot fatkeqësisht, edhe me shumë keqardhje, po e përmendi, me gjitha te mendoj se askund më e nevojshme se sa këtu, nuk është që ta përmendim një gjatë tilë. Ka të atilë sot që me i pa ndukjen e tyne, kanë ndukjet sunetit. Me e pa namazin e tyne, e kanë namazin e sunetit. Në momentin që japin selam prej namazet, sjellja e tyne nuk është sjellja e sunetit. Nuk janë të buzëqeshur, as me imamin në radhë të parë, as me atë që e ka në krahët djathtë, në krahët majtë, në saf, as me komplet xhamatin e me xhamis, as me xhamatin përgjithsi kudo që takohen. Nëse e kam gabim, lirisht ma thuni, mirë po ka sot njerës të sunetit cilët nuk përshëndetën ndërmjet vete. Njerës të sunetit, po them, kushtimisht. E po,
pse ndodh një gjë e tillë pikërisht për shkak kësaj se mendojmë se Islami është ofertë edhe mënyrë e jetesës për mua vetëm derisa jam në ibadet, për arsye se në momentin që jap selam prej namazit ose dal prej xhamis, un relacionet e mia me njerëzit i rregulloj sipas mënyrës time, jo ashtu sikur se ka thon pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ose sikur se i ka trajtuar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam njerëzit tjerë. Ndërsa ne të gjithë e dim se si është sjell pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me të afërmit e vet, jo në kuptimin e afërsisë së gjakut, me të afërmit e vet për nga feja dhe dini. Çdo njëri prej sahabeve ka pas përshtypjen se pikrisht mua më don edhe më çmon më tepërmi pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Për arsye se secili ti ka ofruar ngrohtësi, dashuri e respekt mjaftueshëm. Anë të vërtet, dashuria dhe respekti të ndërru vllazën është diçka që nuk harxhohet, nuk shpenzohet. Nëse ja ofron personit të parë, nuk është se ka me mbet mangët personi i dytë, i tretë, kështu me radhë. Dashuria nuk harxhohet, respekti nuk harxhohet. Sado që ta ofrosh, prapë mbetet mjaftueshëm edhe për të tjerët. Po fatkeqësisht ne muslimanët ndërmjet vetin nuk e kemi në nivelin e duhur pikrisht këtë. E pse ndodh një gjë e tillë? Ndodh për shkak se sunetin e kemi nda. Suneti është prej këtu deri këtu, ndërsa kjo pjesa tjetër e kornizës mbetet e mbushi unë me ignorancën time, e mbushi unë me teket e mia, e mbushi unë me qoftë edhe me manipulimin që dikush mund të ma ketë bë për të mësu që muslimanëve nuk duhet buzëqesh, po duhet shiku me fytyrë të ngrysur. Muslimanëve nuk duhet dhënë selam, po duhet bojkotu ose kështu me radhë. Janë shqetësime të përditshme këto në jetën tonë, për atë arsye edhe po i përmendi. Ku po mbetet pra gjithë ajo vlerë e ibadetit, e namazit, e rukus, e sejgjdes? I dërguari sallallahu aleyhi vesellem i thotë sahabijut, i cili i ndihmoj të marë abdes, i asistoj që të marë abdes, i tha, kërko diçka prej meje, tha, kërkoj prej teje që t'jem shoqëruesi ytë, fqiu ytë në gjennet. Thot, diçka tjetër, lype shumë. Jo, thot, vetëm këte, pasim thë, kërko, këte e kërkojon. I tha, fe e inni ala nefsike bi këthrati su gjud. Mirë, nëse e këdo mendje në kështu, atëherë ndimoj vetës me shumë sejgjde. Pra, ku do të mbetën gjitha ato sejgjde, e rukuja, e ibadet që kemi bo, nëse e kemi parasysh pastaj një hadith tjetër i cili shkakton, do të duhet shkakton të goditje, të se cili prej neve. Goditje reanimuese, gjithsesi, jo goditje me na e humbë vetë dijen, po me na e këthy vetë dijen. Hadithën e muflisit, e kini dëgju të gjithë. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e dini qka është muflisi? I thonë muflis është ai që s'ka lek, s'ka dinar, s'ka dirhem. Thotë jo, muflis prej umetit tim është ai i cili del para Allahut, ka shumë namaze, agjerime, sadaka, e këte. Mirë po, krahës asaj, Ka edhe shumë zulume që u ka hynë hak njerëzve. Për shkak se njërin e ka sha, tjetrin e ka ofendu, tjetrin e ka përgoju, në njërin do shta e ka sulmu edhe fizikisht, ose drejt për drejt, ose kështu me radhë, edhe do të vijet dita e gjykimit kur të gjithë njerëzit, po jo vetëm, po edhe krijesat tjera, duhet të hakmerën edhe duhet t'i rafshojnë llogaritë ndërmjet vete, se cili duhet me e marë hakun e vetë, e pastaj këtit të gjorit kanë me i marë sevape, për arsye se valuta kryesore, valuta e vetme, e shpagimit, në ditën e gjykimit, janë sevapet, shpërblimet ose gjynahet. I ki hak dikujt, dush me e pagu me sevape, s'ki sevape me dhonë, të paguna e ndryshe, ja merë gjynahet, po si do që tjetë, të dyja situatat janë skajshmërisht të pakandshme edhe të damshme edhe të këqia. Andaj, hadithi i muflisit nëse nuk na vetëdijson, nuk e di qka më te përse kaq duhet me pa na, për arsye se ato gjona cilat Allah i madhrua na i ka përshkru, e të njëtën e ka bodhe i dërguar i sallallahu aleyhi wasallam, ato për neve janë sikur se me i pa, sahabet të pak të kështu i përjetonin. Thonte sahabiju, Handhale, radiallahu anë, thot, jemi të i dërguar i sallallahu aleyhi sallam, na e përshkru në gjennetin edhe gjehnemin, thot, si kur me ma hjek perden edhe me e paun me sytë e mi edhe gjennetin edhe gjehnemin. Pastaj, kur po shkojmë shpin nga njerë, po harrojmë edhe po zbehen ato përjetimet. Edhe ne si besimtar, duhet të përpichemi të arrim në deregje
në atë nivel që atë që e ka thonë Allahu fuqiplot me e besu më te për sesa atë që e shohim ne me sytë tonë. Edhe atë që e ka thonë i dërguari sallallahu alaihi wasallam. E tash këto gjëra kaq konkrete që do duhet t'i besonim nëse nuk prodhojnë veprat e ne, atëherë është problem shumë i madh. Mos më merrni për të keq, për arsye se nuk e kam për qëllim kritikën, e kam për qëllim vetëdijsimin. Edhe një mend për të gjitha këto kemi shumë nevojë. A ka mundësi të ndryshojmë edhe të përmirësohemi? Sigurisht që po, sikur të ishte e pamundur, Allahu i madhruar nuk do të na e kërkonte një gjatë tillë. Allahu asgjë nuk na ka kërkuar që ne nuk e përballojmë dot, që ne nuk e arrijmë dot. Çdo gjë që Allahu e ka kërkuar, domethënë ajo është e mundshme për të ndodhur. Allahu i madhruar çfarë thot? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk e ndryshon atë që u ka ndodhur njerëzve, atë që u është që u është imponu njerëzve, deri sa se cili prej tyre të mos e ndryshoj atë që ka mundësi. Pra, ka gjona cilat ne dëshirojmë të ndryshojnë, edhe të përmirësohen, por nuk e kemi as forcen, as mundësin, as potencialin për të ndodhë. E këto që ka s'kemi mundësi ne me i bo, i bon Allahu fuqiplot. Por përgjithësia jonë është ti ndryshojmë dhe ti përmirësojmë atë që kemi mundësi, se Allahu këtë e pret prej neve. Allahu këtë e pret prej neve. E ndryshojmë vetën, Allahu i madhruar na e ndryshon gjendjen, e kjo nuk arrihet pa pas dëshirë që të ndodhë një gjë e tillë. Pra, nëse ne konsiderojmë, cili do prej neve, konsiderojmë se nuk ka nevojë me ndryshu dhe me u përmirësu, atër s'ka dyshim se ndryshimi s'mundet me ndodhë. E aji i cili me ndonë se s'ka nevoj me ndryshu dhe me u përmirësu, aji duhet me konsideru për vetën e ti se është i përkryme dhe i përsosën, se s'ka të meta dhe gabime. E një gjojë t'il, pa dyshim se do t'ishte gabim. Pastaj, kur bindemi se kemi nevoj për ndryshim, duhet gjetur rrugën e duhun për të ndryshuar, e pastaj duhet gjetur metodën edhe mënyrën e qëlluar për t'i apliku ato udhëzime të ndryshimeve. Ndërsa ndryshimet manifestohen në fusha të ndryshmet, duke fillu nga relacioni jonë me Allahun fuqiplot, a jemi sa duhet ne korrekt me Allahun, a jemi sa duhet të përkushtuar, a kemi konsideratën e duhur për Allahun e madhruar, se cilit pastaj këtu i jep vetës përgjigje, edhe i detektojmë ngecjet e përpiqemi që ti plotësojmë ose ti riparojmë. Ajo që ndoshta në këtë do të duhej me përmend ose të paktën thjesht vetë si një shkëndi, e kanë pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, cila është vepra më e dashur tek Allahu, se ne nuk mund ta përmirësojmë relacionin ton me Allahun pa bo veprat cilat Allahu i do. Ne e dim, Allahu më së tepërmi i dhanë veprat që na i ka bo obligim. Për te atyre janë veprat që i kemi, që i bojmë vullnetarisht, po prap në vijen e atyre cilat i ka kërku Allahu fuqiplot prej neve. Kur i thanë të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, cilat vepra i do Allahu më së tepërmi, çfarë tha? Et dua muha u in kal. Ato cilat janë të vazhdueshme, ose ato cilat janë më të vazhdueshme, qofshin edhe pak, pra bënja vetës obligim, një vepër e cila akoma nuk është sa duhet prezente në praktikën tënde, ta fillosh qoftë edhe me një intensitet vogël, mirë po synimi le të jetë vazhdimësia. Për arsye se veprat janë sigurisht terapitë e ndryshme shëndetësore që i përdorim, e që nganjëherë neve na nxitohet për të shëruar, edhe themi pse nuk i marrim gjitha tabletat për një herë, por e përdorim një terapi për 5 ditë ose për 7 ditë nga 3 herë, 4 herë në ditë. Nëse i përdorim gjitha ato për një herë, ka mundësi që të na dëmtojnë edhe të helmohemi. Mirë po e përdorim nga një, për arsye se ashtu arrihet efekti. Kësisoj edhe veprat, edhe të voglan, edhe pak qofshin, ama nëse i bënd të vazhdueshme, ato bojnë efekt. Me njerë pas kësaj njeriu përpiqet të investojnë në vetën e ti, i gjenë edhe i detekton në ngecjet, qoftë në ibadet, qoftë në sjellje, qoftë në praktika tjera, edhe dhe më thonë përmirësohet dhe me njëherë kalon
aty ku mund të shtrihet fushë veprimi i tij, të të afërmit në radhë të parë, pastaj të rrethi i gjerë, pastaj tek fqinje tek kështu me radhë, tek bashkombasit, pastaj tek njerëzimin për gjithësi, nga se të gjithë këtyre u kemi, të gjithë këtyre u kemi borxhe, dhe derisa jemi me borxhe, padyshim që borxhi duhet të na brengos. Gjithnjë, nëse dikujt i kemi borxh, duhet të themi vetëm vetë, a thua, a jam duke u sjell si duhet, si mirënjohës në radhë të parë, edhe a jam duke u mundu me la borxhin ashtu si kërkohet prej besimtarit. Kaç kisha i nderuar Hoxha Ahmed, edhe nderuar vëllezër e motra që na dëgjuat, Allahu i madhruar ju shpërbleft për vëmendjen e për prezencën. Allahu i madhruar na dhuroft të gjithëve së bashku edhe jetë, edhe shëndet, edhe rehati për ta prit e për ta përcjellë Ramazanin ashtu si është kënaqësia e Allahut të madhruar. Ju falenderoj edhe një herë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu të shpërbleft të hoxhin në rum, Zotit rujt. Me të vërtet, duhet jetë Ramazani muaj i ndryshimit dhe muaj i reflektimit dhe muaj i përmirësimit dhe të shërbej si një moment që njëriju afrohet më shumë me Zotin e ti, fiton kënaqësinë e Zotit ti, dhe bëhet Ramazani sebeb që të futet në xhenetin e Zotit nga dera e quajtur Rejan. Rejan, shuajtja e etjes. Xheneti, tha pejgamberi alayhisalatu wasallam, ka 8 dyer. Një nga këto 8 dyer quhet Rejan dhe është dera për agjëruesit. Faktikisht bëhet fjalë për agjëruesit e vërtet, për agjëruesit që agjërimi ka ndryshuar jetën e tyre. Dhe jo për çdo agjërues, po për agjëruesit e vërtet, për ata që e kanë merituar këtë emër. E ky emër nuk meritohet vetëm se me sa me Jesu mu somën, me kalitje. Pra agjërimi duhet jetë kalitje për gjithë se cilin për nesh, me kalit shpirtin, me kalit egon, me kalit vetveten. E kalitja do të thotë precizë. Ska mu diskutim për farzet, për synetet, për Kur'anin, për dhikrin, për teravit, për i kalit, njëri ju i kalit, futën fush kur dush, thire për luft kur dush, është i kalit, është gati. Ky është qëllimi e agjërimit, t'jemi gati gjithmonë. E duhet marë seriosisht, duhet prit seriosisht, në mënyrë që t'ja dalim banë, se jo çdo agjërues do të thotë se është fitues. Pa Allah unë aboft neve fitues. Allah shërbëlef të hoqë për këtë përkujtim të bukur që nga dhe, për këto këshilat të bukur që nga dhe, që ne ta bëjmë njetin ndryshe në këtë Ramazan. Letjet kjo Ramazan, Ramazani i ndryshimit për gjithë se cilin për nesh. Amin. Edhe i herë hoqë, Zotit shërbëlef, Allah të nëroft për këshilat, për porosit, Allah të shërbëlef të lodhjen dhe mundin, ardhjën të ndë këtu, me xhenetet më të mira të Allahut, me xhenetin Firdaus. Kjo është më e mira që mund gjej njëri ju nga Zoti gjithësisë, pa edhe neve që dëgjuam ty, Zotin është përbleft në Firdaus. Amin. E Jubi është këtu. Hajde këtu. Tani do ta mbyllim me Jubin, se i kam premtuar Jubit prej kohësh, që do të qisë këtu për para, po do t'i bëj pytje. Sa ke mësu nga Kurani ti? Një gjuzë e tre sure. Mashallah. Tani kam një pyetje. Pse do ti me lexu Kur'an para njerëzve? Me marr sevape un edhe ato që na dëgjojnë. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallahu alladhi la ilaha illa hu. Alimul ghaibi wash-shahada. Huwarrahmanirrahim. والله الذي لا إله إلا هو الملك الكريم
القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله خارق البارق المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم Mira vlezën, edhe i herë Zoti ju shpërbleft, ti bëjmë dua Zotit që ky Ramazan na gjej gjallë, shnosh dhe mirë, dhe ti bëjmë dua Allahut që Zotit na api forcë, fuqi, që ti apim hakun këti Ramazani, e mos besoni tek vetja juj, tek fuqia juj, po tek Zoti. Me ju lutë Allahut. O Allah, o Zot, na jep forcë, na jep fuqi, na jep sukses, që kur të mbaroj ky Ramazan të kemi fituar xhenetin, të jemi të regjistruar nga zjarri i xhenemit, të kemi fituar kënaqësinë tënde o Allah, dhe të jemi më të mirë në 11 muajt e tjerë të vitit.